Ja. Po që shihoj hy. Që shihoj kule, më re. Se unë u qova, më falë. Që shihoj mirë, ka je mirë. Mirë, hajde. Na, mirë që shihni, po mirë që më keni thirrë. Valla po. Valla po, se kom me kallëzu priqa që keni m'u knaqë. Hajde se edhe na shumë gati jena me të ni. Priqa. Storje. Kujtohet si sot. E. E pata marrë një shoqe e të shku m'u la n'Puqil. Po çka? Pa thët, prëft e grumbulluar. E ja nisi më marrë era, e të vinë shpi, nona s'më lajke. I ke pimi, ja, ne, jo, këni zarpë, të i ke më më la. Po? Kur, po kthehet, ja se s'bën se e martë. Se më qa ka lidhe që e martë, dit, si të tjera. Ja tha se des nona. Që? E unë e hajlazit. E hajla qka? E hajlazit. Pa thët e nas drume. E dalët bona me zollë. E kur u ktheva ma në fund lajti. S'ma qarë se na patën tranu këty na herë me do llafe. Po, o zot. Pasha zotin mirë e ki, nuk e ki keq. Më kujtohet edhe mu, kur më thojshin, mos u këqyr natën në pasqyre se të ikin sytë. Të bëj kështu. Ikin! E ka qka ishte? E, e, o, qka të natën. Të ishin bëni me flejt se vjen rruzha mi o marrë. Ja, ja, u kon njoma, u kon njoma e keqe. Shune flani mos bëni zë se vjen lugoti jo. Pa thët, Drakulla. Oh, jo më se gjuni bukën se des nana. O, kuku, o, Para më naje. Kanë thonë edhe runo se ju vjen shejtane, dreqi, jo, koftë Po, jo, unë e di edhe për një tjetër, po kjo nuk e din atë kjo. Bubazheli, apo të kujtë. Buba qka? Pa thënë, baba roga! A jo, më së të të më të të më të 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 Ata, ata koftë largë. Po dhe Jo, po, ma. E, mere me men qa theshin. Theshin, me bo me të fry bukë lakur i lash s'gjonë. E theshin dhe një, a po ju kujtohet, theshin, me bo me të pshur, breshka nuk rritësh. Vallaj, na kanë shashtri. Na kanë shashtri se halis, na mirë jena ty veç që na du me konë. Po e vërtet. A di çka po më kujtohet mu, kur na konë të vogël. Po. Kujtohet në shkollë, na patën shti me zor me ble pionirin. E vërtet, tash mu kujtu edhe mu. Na shtishin në shkollë me qitë një shami të kuqe, këmishën e bardhë dhe një fund të kaltërt. Pioniri. Shti që ma qanë shkollë, sa në Po, po, na, e ke pasur detyrë. A, kja e në këty vendit që shukon E re, kjo si ka nga si ka nga ja, s'ka po, faj. Po, thët, shumë e vëcër, e re, nuk Unë e vogël, a? Po. O, më kujtohet si sot, ai mixha Shaban, e pat vra grun e vet. Qyqe! E të shkon gjyq, e ai gjyqi a bën. A je be normal, 40 vjet burg, Ka me t'jep. Që? Ke, bodalla. Që, që, pse a kom vra grun tone? E, ka kulumri në gomë edhe më kujtu që tash. Seriozisht, kur pat vdek një kujshi i joni një agja, agja miftari, edhe paramendoj një gruja vet ja kish pas shkrujt në pllak, pusho i qetë. Deri sa të vijone, se ty me të Ku për to? A mixhës tem, i mixhës tem, ja pat myt kali tri gra me shkel. Edhe tash në varrim, tash në grus tretë, se në vogël dreq, Kur shkum aty ata burrat, a din që i thënë kështu që japin dorën, krejt ja japshin dorën e te veshi, tu i thonë, sa pe shet kalin. A të të vete, vaj, vaj, më të shi aty të nana edhe unë e vogël më theke nana, shka minimu kojshikës, Kqyrja djalin ti deri sa ajo t'i kryn punët e veta. Po. Qa me shku, ajo të çojke krejt shpinë e çojke si me çu në autolarje. Po. Me të pia jashtë me krejt. Kur u kthejke ai kojshia, qa u boni fundit mi marrë vesh qa shka bon n'shpi tem. Ajo, shuj, ku, ku se pe çon djalin? Cëllin djalë, më re! Djalin, e, Po, kujtohet e këna pas një farë dajanis. Ai rrnojke n'gurbet. E gruja e tij ruka këtu. Po? E t'erdh aja pej gurbetit, ata fëmija ishin rrit, ishin bo t'mdhaj mos vet. Po? Ky tu i këqyre po tha. Më dhimet kjo ruka jeme shumë. Vet i ka nis, vet i ka lind, vet i ka rrit. Ja, po qysh je oj hy? Qysh je kule, më re? Se s'u çova, më falë. Qysh je mirë, ka je mirë? Mirë, hajde. Na, mirë qysh jeni, po mirë që më keni thirrë. Valla po. Valla po, se kom me kallzu priqa që keni m'u knaq. Hajde se edhe na shumë gati jena me të ni. Priqa! Storje! Kujtohet si sot. E. E pata marrë një shoqe e të shku m'u la n'Puçill. Po çka? Pa thët, prësk e grumbulluar. E ja nisi më marrë era, e të vinë shpejt, nona s'më lojke. I ke pi mi, ja, ne, jo, këni zarpë, të i ke më më lo. Po? Kur, po kthehet, ja se s'bën se e martë. Se më qa ka lidhe që e martë, dit, si të tjera. Ja tha se des nona. Që? E unë e hajlazit. E hajla qka? E hajlazit. Pa thët e las drume. E dalët bona me zollë. E kur u ktheva ma në fund lajti, s'ma qarë se na patën tranu këty na herë me do llafe, Po. O zot! Pasha zotin, mirë e ki, nuk e ki keq. Më kujtohet edhe mu, kur më thojshin, mos u këqyr natën në pasqyre se të ikin sy. Të bëj kështu. Ikin! E ka qka ishte? E, e, o, qka të natën. Të ishin bëni me flejt se vjen ruzha mi o marrë. Ja, ja, u kon njoma, u kon njoma e keqe. Shuni flani mos bëni zë se vjen lugoti jo. Pa thët, Drakulla. Oh, jo më se gjuni bukën se des nana. O, kuku, o, Para kuku. më naje. Kanë thonë edhe runo se ju vjen shejtane. Dreqi, Jo, koft largëti. Po, a? Jo, unë e di edhe për një tjetër, po kjo nuk e din atë kjo. Bubazheli, apo të kujtë. Buba qka? Pa thënë, baba roga! Ai jo, bre, se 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 me që gjoni natën që vim dreqi. Ata, ata koft largëti. Po dhe po. Jo, po, ma. E, mere me men qa thëshin. Thëshin, me bo me të fry buk lakër i lash s'gjonë. E thëshin dhe dhe një, a po ju kujtohet, thëshin, me bo me të pshur, breshka nuk rritësh. Vallaj, na kanë shashtri. Na kanë shashtri se halis, na mirë jena ty veç që na do me konë. Po e vërtet. A di çka po më kujtohet mu, kur na konë të vogël. Po. Kujtohet në shkollë, Na patën shti me zor me ble pionirin. E vërtet, tash mu kujtu edhe mu. A, Na shtishin në shkollë me qitë një shami të kuqe, këmishën e bardhë dhe një fund të kaltërt. Ti që ma qanë të sami, Po je, po po na, e ke pasur detyrë. Kjo ja në këty vendit që shukon E re, kjo si ka zate, si ka ja, ja, zate, s'ka po faj. thët, shumë e vëcër, e re, nuk Unë e di. vogël, a? Po, O, më kujtohet si sot, ha, ai mixha Shaban, e pat vra grun e vet. qyqe. E të shkon gjyq, e ai gjyqi ja bën. A je be normal, 40 vjet burg, Ka me t'jep. Që? Ke, budalla. Që, që, pse a kom vra grun tona?